Në arsimit, kam pas dhe pyetje parlamentare dhe kur po flasim për ligjin kundër diskriminimit, mendoj projekt ligjin kundër diskriminimit që kemi në votim sot, kemi pas shumë do të dallime gjinore në tekste shkollore, veçanërisht në tekstet e shkollës fillore, ku janë elemente që na qojnë larg civilizimit, ku gruaja apo vajza është diskriminuar vazhdimisht, dhe djali është mbi vlerësuar dhe këto kanë qenë debate në tekstet shkollore të nxënësve të shkollës fillore. Mendoj që është mirë që të shihet mundësia. Kemi pasur edhe reagimet deputeteve nga Parlamenti i Kosovës. Janë elemente të cilat nuk i kontribuojnë një shoqërie të shëndosh dhe demokratike, prandaj këto elemente mendoj që duhet të shihen me prioritet nga ministri i Arsimit, i cili vazhdimisht ka qenë, do të thotë, në nivel në këtë drejtim. Kam dëgjuar edhe deklaratat e tij publike, por mendoj që janë shumë interes për fëmijët dhe të ardhmen e tyre. Faleminderit.